Ulqini, qyteti i bukur në marin e zi, po jo është pushuesit e ti jo vetëm me detin, por edhe me librin. Edhe kësaj here, tradita e lindur këtu e 23 vite par, e panajeri të librit vjoj misionin e ti. Me gjitha të kjo është edicioni 22, pasi për shkak të pandemis COVID-19, a ju ndërpre një vit. Panajeri i librit në Ulqin blodhi së bashku rreth 40 shtëpi botuese nga Mali i Zi, Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut dhe Bosnjë-Hercegovina, duke i dhuruar dashamirësve të librit tituj të shumtë dhe cilësi. Kjo festë e librit shihet nga organizatorët si një mundësi e mirë për të afruar lexuesin me të dhe jo vetëm. Një panajir libri ka gjithmonë gjëra të reja për cjell, janë pikërisht librat, objekti dhe subjekti kryesor i këtij panajiri. Të gjitha librat e ekspozuara në këtë panajir janë libra të rinj nga njëri panajir në tjetrin dhe janë të rinj për të gjithë qytetarët e Ulqinit që i prekin ato për herë të parë, por edhe për të gjithë pushuesit që janë të shumtë në Ulqinin e këtij gushti, sepse dhe ata janë shumë të interesuar për të bler libra shqip gjatë pushimeve. Këto janë risitë e këtij panajiri, tëftuarit e këtij panajiri janë risitë e tij, Durimtaçi është shkrimtari në qendër të këtij panajiri dhe gjithashtu shkrimtari Popovic, një shkrimtar malazez mjaft i njohur, i cili është gjithashtu një nga tëftuarit e nderit të këtij panajiri. Atyre të dyve u kushtohen dy aktivitetet më të rëndësishme që zhvillohen në kuadër të panajirit. Përveç tyre, ky panajir ka krijuar prej disa vitesh tani më edhe një traditë shumë të mirë të dhënjes së çmimeve, duke vlerësuar prozatorin më të mirë, studiuesin më të mirë, librin më të mirë për fëmijë të vitit, por edhe romanin më të mirë të vitit, gjithmonë për ata autorë dhe ata botues që marrin pjesë në panajirin e librit të Ulqinit. Ka rëndësinë e vetë, sidomos pak është, themi kështu, pak është ndoshta e vështirë në fluksin e sezonit, pasi që gjindemi kompletisht, të themi kështu, në epiqendrën apo në full sezonin, sezonit turistik, të themi kështu, në spicën më të madhe, por se rëndësia e saj e thot vetë, do thot është edicioni 22. Do të që 22 vite me radhë panajiri librit organizohet në Ulqin. Kopertina dhe tituj tërheqës të librave në panajir kanë marrë vëmendjen e pushuesve, të cilët janë dhënë në kërkim të autorëve të tyre të preferuar në stenda që gjenden aty. Sonte kam ardhur ta shikoj panajirin e librit. Kam ardhur për pushime këtu në Ulqin. Rastësisht e pava që ishte një panajir i librit edhe me të alë një natë më tepër të rrinë këtu për të shikuar këtë panajirin e librit. Nga Kosova. Si po të duket panajiri i librit në Ulqin? Mirë. Çfarë librash po të tërheqin më tepër deri tani? Po zakonisht janë disa shkrimtarë që më pëlqejnë më shumë. Mirë po, është shkrimtar shqiptar, pse jo? Janë këtu nga Ulqini. E ndjek rregullisht panajirin, vjen ta vizitosh panajirin çdo vit? Patjetër. Çfarë ka të veçantë panajiri i librit në Ulqin që se kanë qytetet e tjera? Janë atje në Tirana, Prishtina, Shkupi. Panajiri ka se është me artikuj me numër shumë të madh dhe njerëzit kanë interesim për libra, për të lexuar libra, veçanërisht librat e cilët i përgjigjen kohës së sotme dhe që kanë perspektivë për të ardhmen. Për çfarë libër je interesuar? Për librin me Harry Potterin. E gjete? Po, por i kam të gjithë. I ke të gjithë librat? Lexon shumë? Të pëlqen të lexosh? Po, lexoj. Po ti nga vjen? Nga Ulqini. Rëndësia një organizimi të tillë në një qytet si Ulqini është e madhe për shumë aspekte. 22 vite janë, nuk janë pak, janë shumë, por mendoj që ky panajir, cili tashti 22 vite më radhë, do të ketë edhe një jetë edhe më gjatë, pikrisht edhe për këtë edhe Ministria dhe Qeveria janë prezent si bashkëpunëtor për të përkrahur panajirin e librit, i cili promovon edhe vlerat e pakicës shqiptare këtu në Malzi. Jo vetëm kësaj pakice, Ministria do të përkrahë edhe projekte të tjera dhe organizime të tjera të gjithë pakicave në Malzi. Kultura dhe Ulqini është një simbioz shumë e rëndësishme, sidomos për ne, cilët jemi si popull pakicë shqiptar në Maltezi dhe kjo na mban me një frym të rëndësishme për zhvillimin tonë, zhvillimin e kulturës tonë dhe jam masë i rëndësishëm se kjo do të vazhdojë edhe viteve të ardhme.
Tashmë që Panair i ka vite që mbahet, përgjegjësia për organizimin e tij sa vjen e shtohet, por në jo pak raste, ndeshet me vështirësi të karaktereve të ndryshme, por deri më tani, duket se asnjë pengesë nuk e ka ndalur atë. Është një sfidë e veçantë për organizimin e Panairit të Librit, sidomos gjatë periudhës së verës, sepse në verë ka shumë njerëz dhe pra vështirësit janë më të mëdha, sepse si thuash, të gjithë kanë mendjen te turizmi, por sigurisht që kultura dhe në këtë rast libri është një ofertë shtesë për turistët, por edhe për vendasit, pra që janë në Ulqin ose pra turistët që e vizitojnë Ulqinin. Shkrimtare përkthyes janë bërë pjesë e këtij edicioni të 22 të Panairit. Unë besoj që libri ditë tërheqë edhe në një hapësirë që ka të bëjë me argëtimin individual edhe familjar. Panairi i Librit në Ulqin është kthyer në një traditë të bukur tani më. 22 vjet tregojnë edhe një lidhje të vazhduar të Librit me qytetin e Ulqinit. Vite më parë, kur Panairi nisi të mbahej në Ulqin, ky qytet nuk ishte asnjë librari të vetme, ndërsa sot, jo vetëm që ajo ekziston, por shërben edhe si një pikë e rëndësishme e mbajtjes së aktiviteteve letrare, ku takohen dashamirës të librit dhe autorë e përkthyes, duke diskutuar rreth titujve të rinj, ku edhe në këtë edicion nuk munguan. Për shqiptarët në marin e zi, ky Panair ka karakter përbashkues, sepse bën bashk shtëpi botuese nga të gjitha trevat shqiptare dhe në mënyrë të drejtë për drejtë ka rritur numrin e botimeve në gjuhën shqipe në Ulqin. Ne kemi një numër shumë të lartë të pushuesve të cilët shfrytëzojnë Ulqinin, po shfrytëzojnë tani edhe Panairin e Librit që të marrin një libër me vete edhe gjatë qendrimit në plazh. Ky është padyshim një kontribut i madh në mbajtjen dhe ruajtjen e identitetit të kombëtar të shqiptarëve në Maltezi përmes librit të shkruar në gjuhën shqipe. Siç dihet, para shumë viteve ne kishim Panairin e Librit, por nuk kishim një librari me libra në gjuhën shqipe në Ulqin. Kjo është bërë realitet falë dhe në mbështetjes Republikës së Shqipërisë, e cila ka financuar këtë projekt për ndërtimin e një qendre të librit. Takimet letrare sollën në këtë edicion shkrimtar dhe përkthyes të ndryshëm në kontaktin e tyre të drejtë për drejtë me lexuesin. Të përkthesh është një punë mjaft e vështirë. Të dy gjuhët, unë e kam gjuhën e nanës, po mendoj gjuhën malazeze, por abetarja ime e parë ka qenë abetarja shqipe. Në dasmën time janë kënu vetëm kangë shqipe. Nuse ime është veshë përdasëm si gjitha shqiptarët me fjetë. Kështu që kultura dhe formimi im janë shqiptarë. Duke pas parasysh këte, me shumë dashamirësi, nuk jam mundu ta mshehë, jam mundu ta zhvilloj. Edhe për aq sa kam pas mundësi, ta jap kontributin midis mësuesve të tjerë edhe shqiptarëve që kam gjetë këtu. Lexuesi ka qenë volvang iser edhe fliste për leximin, po si lexim objektiv, ai ishte partizan i idesë që është teksti, lexuesi nuk bën gjë tjetër, po nxjerr në pa gjithçka ka teksti. Në rastin ton është stili shkrimor i përvetshëm dhe kjo përvojë e pasur e durimit. Ky ka qenë edhe impresioni i parë në rendin e superlativëve që janë shfaqur shumë shpejt në qarqet e shtypit letrar, po dhe rubrikave kulturore të Tiranës. Është rasti i parë në letërsinë shqipe, besoj që si teknikë e rrëfimit letrar aplikohet rrëfimin vetën e dytë. Shkrim sepse ka një perceptim në Shqipëri që italisht e zhuhet dhe është një gjuhë më të vështirë e latine, për shkak të elaborimit shumë të madh, shkrimtar dhe shumë madh. Kulturë të jashtë zakonshëm të kulturës që ka pasur për një shekuj, është një gjuhë shumë sfiduese. Edhe në këtë edicion, juria dha vlerësimet e saj me ndarjen e çmimeve për autorët dhe librat më të mirë të Panairit. Me çmimin Ulqinium që përfaqëson studimin më të mirë e mori Dorian Koçi, çmimin letrar Liburnja që përfaqëson romanin më të mirë e mori autori Odise Kote për romanin Amerikani, çmimin letrar Cervantes
apo ndryshe përkthimi më i mirë e mori përkthyesi i Eris Rusi për përkthimin e veprës gjeniu të autorit Theodor Dreiser. Çmimin letrar Dega u Lirit apo librin më të mirë për fëmijë e mori autori Fatmir Gjestila për vëllimin Zogu i Agut të Bardh, ndërsa një diplomë mirënjohje u dha për të përjashtmen letrare kulturore ex libris.